بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلمش أفندرويم الله سبحانه وتعالى ما دي صلاة والسلام درقوي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم فاميد ستي شوق دي دي جدو بسمتار سلين ديك مسجد شرطة روغنا دي درين دي تنجوكيمين ما دي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاكوهم برسري بيوتي برجيت ان فيسبوك دوك اشبرسو ورسا دوت دائم بتكناشم بي الله سبحانه وتعالى. Përshëndetje, unë shpesh herë po flej në krahun e majt, tash po kam problem me krahun e djallt, kam punuar si frizere, dhe tash po më dhem shumë, kam problem edhe me unazët e qafës. Një komend për. Fillim e shtusëm Allah në zëvajgjel që Allah e t'ju ozoj dhe t'jeni më të sinqert në dinin në Allah të zëvajgjel, dhe t'ja dini falenderimit Allah subhanu wa ta'ala për gjitha dhënti që Allah e më ka dhanë, dhe pitontive të Zotë Gjelluara që Allah i ja ka dhonë njëriut, është edhe shëndeti që duhet të ruhet para çdo gjëje. Preventiva që është e rëndësishme, para të dhe islami, dëshëron që njëriut të flejë herët, zgjohet herët, të merret me çështje aktive, fizike, dhe një të nko të mos jetë pasiv në jetë, se pasivin edhe Zotë nuk e donë, për arsye se aj edhe e donë të shëndetin. Këtu gjërat të cilat kanë bërë ty të lëndohen, është ndoshta pasivitetin e jetë dhe aktiviteti juaj i kufizuar në jetën e juaj, por me gjithë se islami urdhëran që të flejmë në krahun e djathtë, e jo në krahun e majtë, ka do më thoni të madhe, për arsye se shëndeti është ma i mirë për personat të cilët flejnë në krahun e djathtë. Mandej, personat të cilët kanë problemet e tillë se juaj i ceket, atëhere në cilën do anë që mundit me fleni, fleni në mënyrë se është rasht i jashtëzakonshëm, apo keni çrregullim të unazave, ku ju duhet të kërkoni ndërshërim në përmjet të posaçëm nga kjo, sa i përket flejtjes, apo gjumit, që është preferuar dhe urdhruar në islam që flenë djathën, këtë rast, ka ato që të mund, jepët mundësia bërë. Por, i preferoj që fillim e të bini krahën e djathë, bini bismin me bismila, krahën e djathë, mande i cilën do onë që të bini, nuk ka dërë, vetëm se mundësisht mos më rosh rritë në barkë. Selamu alaikum, ditëve të fundit po sillet një lutje në për internet, ndoshta edhe me herët, mirë po unë tash e kam parë. Lutja ka emrin, lutja madhe Mubarek. A bën një sharim të shkurt për këtë? Se për këtë lutjeve dhe aso e shka sillet në për internet, Allahu në ndihmoft e në uzoft, që shka sillet në për internet, ka të mirë dhe të këqia. Nuk ka lutje Mubarek, të gjitha lutit në Mubarek. Mubarek është e hajrit. Mirë po, këto lutje më të i për janë prejst së sufizmit apo të sauvit të cilit bin lutje, qofë se bo këtë lutje dhe të bëhat kjo, qofë se bo këta dhe të bëhat të, dhe të me posë kujtjes. Por dhe risa ju nuk ma cak një qa është problemi lutje dhe cila lutje është, atëherë ne flasëm në aspekt që ke po vetëni në për internet, ato jenë disa lutje të cilat nuk kanë bëjnë asë gjë me hadithet pejgamberit, e asë nga tradita dhe jetë ati, për vetëm se kanë bëjnë nga të sofi, nga shia të cilat i përhapen gjërat të tila, atëherë pra kini kujdes në lutje të tila, urgentisht me njëherë me lajmëru hoqëllorët më të afër të cilit keni kontakt për lutje të tila. Apo ndo një letër me të cilin thonë shpërndane në 10 persona apo x persona, edhe kjo është pej shirkut dhe është pej gjunave të mdoja, dhe nuk kam sill fat e asë kam ta bërë të mirën, por vetë se kam ta bërë të keqen dhe kam ta fruar të kundërtën. Pra keni kujdes nga këtu dogma të cilat njerëzit pa dije ose pa qëllim të keq i bëjnë me qëllim të mirë gjoja në thojza atë kuptim, por vetëm se e bëjnë për ignorancës, dhe këtu qëndron dikush mrapa këtyre e ata janë sufit apo derveshët apo shijat që i thonë një fojë popullore me të cilën dojnë njerëzit mi largu me deviju nga sunit i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne jemi suni, në kemi shia që mirën me kësi gjëra. Hoxhë nderuar, kam dëgjuar se në xhamin tënde bën rukje, a bën me ditë si bëhet shërimi dhe sa zgjat? Rukja është pej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, suneti fort ku Allah xhallahu ala ka zbritur Kur'anin, përveç që është shefat, është edhe rahmet.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. فت الله عز وجل ذا كم يزبريت بي قرآن إشكا عشت شفات إلاد شرم ذا رحمة بي الله سبحانه وتعالى پر دلی سو آشت سنت ذا کا پرکتیکو پی گامیری صلی الله علیه و سلم ذی آشت بر پی گامیری صلی الله علیه و سلم پی جبریل علیه السلام ذا نکا پرفرو پی گامیری صلی الله علیه و سلم چه تلزوت قرآنی پیس تاکتوار پر سموندی تا دیال چه نیزت ای کاپلن دیال دی مالکوار اپا ویست نن چشم مته سموندی چه پیتروره ذا سنت ذا لوتی ذا پی گامیری صلی الله علیه و سلم پرا نه پرکتیکوی می جتا تیل دوکا او بار نباز تو قرآن ذا سنت پی گامیری صلی الله علیه وسلم. Ajo zot varësisht si pas rastit dhe personit, varësisht se si është gjendja. Mirë po, sa do që zot gjatë apo shkurt. Më rëndësi është shërimi është ndorën e Allahut, e jo të lezimi gjatë apo se lezimi shkurt. Qëllimi i njetit dhe lezimit ati që i lezohet dhe aji që i lezon, kjo është që Allah gjeluale a merë për bazë, sa që disa ndoshtë Allah subhanu wa ta'ala i shëron edhe patë. Por, Barat ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 70000 njerëz kanë me hin xhenet pa hesab, pa llogari. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka plotësuar vazhdimi se hadithi është i gjatë, tha, ata të cilët kanë pas nevojë për rukje dhe nuk kanë bërë rukje. Kanë pas nevojë për rukje e nuk kanë bërë rukje. Por ju ka mbështet Allahu subhanahu wa taala. Kush e mbështet Allahu subhanahu wa taala, i mjafton Allahu subhanahu wa taala ati. Por nëse vendos për me bërë rukje, Rukja bëhet me Kur'an dhe Sunet dhe ne e bëjmë një gjë të tillë që është sunet. A është i ndaluar masturbimi në Islam? Ju faleminderit. Është ndaluar dhe Allahu në ditën e gjykimit nuk do të shikojë ata persona të cilët merren me këtë çështje dhe nuk është e lejuar. Një gjë të tillë kanë fol ulemaja, mund të thuam lejohet vetëm në momentin para se marrë të zinaja. Më zgjidhet zinaja apo ajo masturbimi, atëherë zgjedhë këtë më të dobët, prej dytë këshia zgjedhë më të keqen, një më të keqen, më të lehtën, atëherë një gjë e tillë duhet pe pos kujdes. Por ata, Islami, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë trive, ja ma shërë shëbëb, fa men iste ta amin, ku më lëbaja, fa një të zëvëq, o ju të ri, ju ka drejtu mu këtyne të cilët, i vlën gjaku, ka nevoj për të martuar dhe nuk kanë mundësi më martuar, ju thot o ju të ri, të cilët jeni në rend martesës. Nuk ju ka vizatu për i kam vizatu sallallahu alaihi wasallam, ja kemi bo këto, ja do të bëjsh atë, po ju ka thonë, ju ka drejtu, o ju të ri, të cilët keni mundësi më martu, martonu. Sepse martesa është prerje e jepshit, prerje e gjërave të cilët të shkatrojnë. E në qofë se s'ki mundësi, atëherë agjërani, agjërimi jo ullë tensionin, jo ullë prerje, jo prerje dhe më të thonë epshet, për mësë më ordërë një gjë e tilë, atëherë në qofë se ke ordërën këtë shkollë, tu ka bërë obligim, farz martesa, sepse për çdo ditë e tepër je duke shkuar nga harami, dhe haram pas harami, çdo haram e mbjell harami tjetër më të madh, Allahu na ruaj ti rabbil alamin, për atë drejtohem edhe të rive, edhe të rejava, të cilët e kanë kohën e martesës, le të rrin gati i martesës sepse është obligim i shariatit tonë. Ar sahih autentik hadithi mbi kadenin. Nuk e ndryshon kadan asgjë përveç duas, transmeton Tirmidhiu, Bezari dhe Hakimi. Sepse disa jo e disa bazon të kjo hadith. Selam dhe Zotë ju më shiroft. Se për këtë kategorisë e hadithit, a jenë unë të dhekë, do më a jenë Buhari dhe Muslim, kjo është hadith me shhur, hadith i njofur, dhe tash, është sahih, hasen sahih, hadithi, hadith sahih dhe më thonë. Mirë po, se cilë djetorë flasën për ta nuk ka mundësi të ashtë të thëmë, parasyë se nuk e njëm hadithin në këtë kategori të mjaftushëm, mirë po, ne i punojna me hadithet me shhure, me hadithet të vërteta, sahiha, por nuk kemu hadithin për të vlerësuar senedin edhe kush e ka bari vajet ata. Atëherë kërkojmë falje nga kjo dhe kena mundësi një gjithë të tilë, më bëhim i halakot librat, por me gjithat është hadith i njoftër, i shquar dhe dihet për vërtetësin e këti hadith. A lejohet që njeriu me tejmëm të fa namazin kur është gjunub, natyrisht në mungesë të ujit në qoftë se po, a duhet të kompenzohet ai namaz? Alhamdulillah, që e bëtë këtë pyetje, kjo është një pyetje që mas shumë të i naduhet ne muslimanme. Edhe 30 vjetë, je po edhe 80 vjetë për s'me fa uj, kur muslimoni do të më falë, pastre me ka tokën, për ata ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mu kanë dhënë do gjëra mua, që as ju ka thonë kërkoj pe pejgamberme, një prej atyre që përmend është atë mu ka bëu tokë mua, mes gjithon më tahura. Tokë mu ka bëu xhami, ku do të falë në tokë zotit të xhami. Edhe çka? Tahura pastrim pe saj. Tejmumi është pastrim simbolik me dhe, i cili e zavendëson abdesin dhe guslin. Në qoftë se je i papastër,
apo i domosdoshëm për mula, nuk gjan ujë për të pastruar, atëherë e ke obligim që të pastrosh me tejmum. Tejmumi është duke vendosur me zemër se ti çka po vër, çka po merr. E prek duart në dhe dhe e shkum dhe i fërkon fytyrën, mandej duart mbi shuplaka, shëndorën në djathtë dorën e majtë. Ky është njëri prej mënyrave. Dhe mënyra e dytë, duke bën jetë për çka po merr, apo avdes apo gusën, duke prek dheu, e lën i fërkon fytyrën dhe herën e dytë prek dheun prap me dorën e majtë. E fërkon dorën e djathtë dhe me të majtën e fërkon dorën e djathtë deri në bryla, ky është sipas mezhebit Hanefi dhe fal namazin deri sa të vjen ujë. Ti s'ki nevojë më më vog gusën, s'ki nevojë më më pastrua deri sa të vjen ujë. Në qoftë se ki ujë të mjaftueshëm veç për avdes, marr vazhdon dhe merr avdes. Po në qoftë se vjen ujë mjaftueshëm për mola, atëherë ujë e prish tejmumin. Mirpo, qoftë nuk kem definitivisht ujë, ose ujë është rrezik me marr, ose armiku në pjesën e ujit, ose prekja e ujit na dëmton në shëndet, atëherë ne detyrohem të marrim tejmum dhe tejmumi zaventson për edhe gustin edhe avdesin. Dhe nuk ka nevojë që të përsëritet namazet. Nëse dojna me di që a e kena imunin e plot në shëriatin e Allah dhe në besimin në Zotin, e shohëm në tejmum. Shumë për i muslimonve, falin 5 kohët për momentin kër nuk ka uj pret, nështë e kalon koha namazit, e nuk e fal. Arsye gjon uj, jo. Se cili muslimon shpin e vet, ka plohër, dhe plohër është i pasër, me onë plohërit, murit, apo në gjashme vito, me onë zolit, mundet me marrë tejmum edhe vazhdo namazin. Muslimoni hakikat është kyt. Dhe a i cili fal namazin, jep selam, nuk ka nevojë me përsërit. Nuk ka nevojë me përsërit më atë namaz asnjëherë. Çka është ajo kur ndonjëherë na vijnë mendime të kota për Allahun ose për pejgamberin alayhiselam? A është çytje nga shejtani apo diçka tjetër ruan Zot? Patyshim se kur mendime të këqija shkojnë në lidhje me krijuesin dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, janë nga nefsi lawame, pejë nefsi të mallkuar, i cili është vendi ku e çyt djalli i mallkuar. Për ata personet e tillë, duhet të kenë kujdes me abdesin e tyre, duhet të kenë kujdes me namazin e tyre, duhet të kenë kujdes me dhikrin e mbrëmjes dhe mëngjesit. Në mënyrë që t'i largohen këto mendime. Qofse shkon në ekstrem mendimi i tyre, atëherë kishte qenë mirë që këta persona t'i nënshtruan ndonjë lezim të Kur'anit ose ndonjë hoç për rukje, por arsye se këta veç dreqi i mallkuar ka arritmi bo për veti dhe kur mendojnë keq kështu, ata nesër do të veprojnë. Për arsye, namazi është gjë më e rëndësishme dhe shtylla kryesore që njeriu e largon prej rrugës së djallit të mallkuar. Dhe një herë drejtuam se ata të cilët marrin abdes dhe i falin 5 kohët e namazit janë më së të ruitur nga kjo çështje. Por edhe këta mund të ndodhë, por tek ta hetohet më shpejt dhe më shpejt çarohet. Kurse ata të cilët nuk kanë namaz, hetohet më ngadalë, po edhe më rrallë, edhe më vështirë mund të çarohet. Për ata, namazit rëni dhe abdesit kohti. A është lejuar që fëmijët të marrin pjesë në filma apo reklama jo islamike, por që tema tyre është edukative, si respekti ndaj prindërve, miqësia e sinqertë apo mbrojtja e fëmijëve nga abuzimet? Nuk shohet kjo jo islame, kjo tamam islame, çdo gjë e jetës praktike, si në çështje sociale, si në çështje politike, si në çështje shëndetësore, si në rrugën e ambientit, këtë kanë bëjë me islamin, nuk ka këto jashtë islamit. Çdo gjë që është edukative, njerëzore, shoqërore është islame. Por vetëm se në qofë se thirë në hijen e ndonjë kulturë tjetër, apo në ndonjë ligjë parimi tjetër, atëherë nuk mund të thëmë jo islame. Se si cilë me prindin, si cilë me nxënësin, si cilë me mësusin, si cilë me mjekun, si cilë me qytet, si cilë me qytetarin, si cilë me kojshien, si cilë me se cilë njeri anë këtë dunjo, është islame. Atëherë lejohet për marrja pjesë e fëmijëve tanë në kësi programe dhe duhet me jodhon kurajo më shumë që ata të jenë shembol në edukimin e gjeneratave tjera edhe pse marrin pjesë i personajët e tila vetëm e vetëm qka të ngritit moral dhe vetëdija njërzore se krejt jeta, Kurani është jeta e njëriut krejt prej asë dhe njëzhë është Kurani që e përfrin jetën njëriut bile përfin edhe jetën e arshme që ne nuk e dime se kemë përjetue, po e besojmë se Allah Gjelluara në ka të regu në Kuran dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e ti. Desha me ua parashtru një pyetje për motrën time. Është martuar që 4 vite dhe jeton në Zvicër. Ka bërë kontrollat e mjeku
Motra dhe burri saj, por nga ana mjekësore çdo gjë është në rregull, kurse ajo vazhdon ende të mos mbesë shtatzan. Ka filluar nga pak të brengoset sepse janë bërë 4 vite që nuk mbetet shtatzan. Ju lutem a mundeni me na këshillu diçka nga ana juaj? A ka nevojë për ndonjë hoxh që bën ndonjë rukje me Kur'an apo çka mendoni ti preferoni asaj pasi që nga ana mjekësore është çdo gjë në rregull? E falenderojmë Allahun azza wa jalla që Allahu kërna ka treguar në Kur'an, në shumë ajete të kuranore që Allahu thot disa nga njerëzve, nga çiftave, i dham fëmijë, djem, disa ve vajza, disa i dham djem edhe vajza, disa i dham pata. Dhe ne asë njëri, është hidhur kje fundit, s'kem dëshirë që të jemi pa fëmijë. Dhe që nga me një herë kanë fillu mu brengohë se mu s'pëjisin pa fëmijë. Fëmijët, këtë duja e më që më të dhonë, s'mojnë më të dhonë. Këtë duja e më që më të nalë, një fëmijë që të ka dhonë zotë, s'mojnë më të nalë. Kjo është besimi jonë dhe ka dhejë në Allah në azë vëgjë. Atëherën që pëse ndoni ju me moni këshilë për vlohë të juj, është të filloni të bëni të regulloni raportin mas pari me Zotin. Nëse regulloni raportin me Zotin, duke falë namazit 5 kohët, mas dhe namazit të ledzoni të spidohë, dhe të i bëhishin të jesmi 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, 33 herë Allahu Akbar, la ilaha illallah wahdehu la sharika le, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo më ndodh mas çdo farzi namaz. Në mëngjes në mbrëmje duke bërë dhikr Allah, në mënyrë që me përmirësohet vetën tonë dhe me bëna atë kategori vetë vetën që mund të pranu dua tonë, me lut Allahun dhe me bëri që Allahut lutje të sinqert që Allahu më të fort mi. Por ata kem shembullin e Zakarios. Zakarioja alayhi salam është ai i cili nuk ka pasur fëmijë deri në moshën madhore. Saqë thuhet 120 vjet i ka pasur, Zakarioja 80 vjet gruaja. Nuk ka pasur fëmijë. Kur shkëshin te Meryemja, e gjetë ke frytet e verës në dimër dhe dimrit në verë, i tha prej ka janë këtu, prej Allahut azza wa jall. Ai e dinte se Allahu azza wa jall mund të gjithkuj më dhon gjithçka. Leje mos fëmijë, nuk e humbi ymbëtin dhe shpresën kurrëherë ke qanit. Ka 100% në doat të tina, i palo haqëm, e luti Allahun natë edhe ditë, dhe i sa i tha Allah të zë vëgjel. O Allah, ti i a i cili ke mundësi me dhonë Meryemës, frytet e të verës, në dimër dhe dimët në verë, dhe ke mundësi edhe mu më falë një thmi edhe pse unë këtë moshë jam, duke di se këna thujë në të shmerin e lidjes, falë ma një djallë, falë ma një thmi, e Allahu e bëri për të falë një thmi Jahjan a.s. Logarite, dohdoja e ndryshan edhe kaderin, e ndryshon edhe ligjet, krejt të natyres, kur donë Allah mu bëti që ka të të bënë dhe bëhë, s'ka të qare për ndonë. Atëhere, që fëse e dini këtë se, Zoti është dhëndës, dhe zëni, vetëm Zoti është që mund dalën nga kjo, atëhere, mështet një Allahot, me namazin e juaj, me lutit e juaj, me sinceritet e juaj. E në që fëse dyshoni se mund të jetë nga magjia, që unë shumë pak për dyshoj që mund të jetë nga magjia, se 4 vitet e para nuk jenë shumë, se unë e para 3-4 dite mora pjesë në një akika, a hengjë i lindjes e fëmijët, mas 18 vjetë e martes. Nuk ka pa kjo, 18 vjetë ka prit, që një hoqë ato prezentojë dhe thëtë, kishtë edhe 24 vjetë martes, që ke falë Allah a zëva gjithë mi. Ishte një gëzimi madhë që Allah gjeluar e ka dhonë këtine dy trive, të selet kam prit 18 vjetë bashkë për me prit një fëmijë, dhe Allah jo ka dhonë i ka gëzu. Edhe ju dhe të gëzënë Allah, në qovë se ju e jini ata të selet e falëndërëni dhe lutëni Allahun subhanahu wa ta'ala me sinceritet. Mirë po, qovë se ju mendoni se mund dollë nga të këqijat, magjit e zeza, gjashme me to, atëhere, që unë nuk mendoj me një herë të ajo, atëhere, mund e më kërkue dimen nga Allah subhanahu wa ta'ala në përmes asaj që ka bëllë ose beb, lezimi të Kuranit të sinqert për ju, Allah ju, lashtë mi, ja, rabit. Selamu alaikum, hoqë ndërruar, desha t'ju bëj një pyetje për diçka që shumë më brengos. Bëhet fjalë për bashkortin tim, i cili edhe pse gjatë muaj të Ramazanit edhe një kohë të shkurtër, më pas, e ndërpreju shkuarje në përbastore. Për shkak të një fjale që i kam thënë unë, se ju shqen fëmijet me zjarë. Tash përsëri ka filluar të shkoj, por tash shkon fsheh tas meje. Unë e kam kuptuar dhe e kam pyetur, por a i më hënë. Por unë kam fakte, e di se çdo kush, e di se çdo kush çfarë vepron e ka për vete, por unë si gruaja e tij kam nevojë për të holla. Dhe sa herë që i kërkoj më shkon mendja se ato para mund të jenë haram. Si të veproj hoç? A kam mëkat hoç nëse i marr para duke e ditur se mund të jenë haram? Të theksoj hoç edhe atë se nuk mund ta pyes shumë herë e ta këshilloj se është një tip nervoz
që sahar kur nuk i pëlqen diçka më njëherë mund të përdor dhe dhunë fizike e me tërploj, edhe të më tërploj edhe para familjes të cilet edhe ashtu më bëjnë të keqe për shkak të shamis që e kam vendosur me të cilin ata nuk pajtohen. Allahu musta'an. Me të vërtet është qëtësime dhe për neve sepse nuk po zgjedhin të na ka hënëzirë në pasurin me halallah ma haram vetë me ardhej të pasuria. Elhamdulillah që aje pas kalon Ramazan dhe aje, elhamdulillah që nuk për e pranan që po bërë një gjithë të dil. Lujtja më bastore është haram. Kumorja haram. Me lujt, me pare, është haram. Atëherë, çdo fitim i panjes është haram. Por veç kurseve të dijes, me të cilët dija matët, atëherë aje është një gjë që është në kombin me dije. Kurse në këtë rast, nuk është dije, po është një fitim pa pa me fat lojërat e fatit pra këtë janë haram. Ai nuk me pranan e jote janë këshilla e ndëruar motër që të mos kërkosh prej tina sepse inë në bahda dhënë në ithëm. Disa para gjukimi mund të jenë dhe gjëna. Por dhe lisa ai nuk me pranan, nuk është e jote me lyp, me kërkue apo ponan e halal dhe haram. E jote është me rujtë mi tu, me eduku mi tu dhe me gjuku mi jenë, me para gjuku mi jenë, sa ai është duke pëndzirë dinarën e ti halal. Por në qofë se ki argument direkt që aje ka pranu, ose direkt e ke po punën e dine, është mesele në veti. Por nëse vrejta, këti është dyshim të këti dhe mos hini gjithë të tilë, për asyje se mund vijet dhe të kësimi i gjendit familjare dhe të ke funit, aje ka me shkatru vetë vetën e vetë dhe familjen e vetë dhe ka me pas përgjithsin e vetë për edhe familjes për Allah s.w.t. kurse ti nuk dhe ta kesh përgjithsin e atina pëse a shkon me haram. Atëhere, ti me ndo para gjyka, hosë të dhënë që në gjuhën arabe, a në shëriot e islam, dohet me vendu mirë, mos me ndu me së vendu veç keq, sepse ndoshta, do në Allah, azrajel, o pendu sinqerisht, dhe tashtë si aprish ti sinqeritet, duke mënu me gjithë argumentet tjera, shtes, dhe ne nuk jem të obliguar, mi hapë kërku i zemrë me këshyri, se a i ka 100% ajo, me nësi është që a i nuk e deklaran vetë, dhe se pranën vetë, për deri sa se deklaran, nuk i obliguar ti me kërkuar se ka po i nxjerr ai deri sa të dyshosh 100%. Qofse dyshon 100%, atëherë ke mundësi me pyet deri sa ai të deklaron për me pohu ose me mohue. Qofse mohon, mos kërko më shumë. Mos kërko më shumë. Për pohimin lypet pak më shumë se ru. Për mohimin nuk ka nevojë për arsye se tani shkon nga djolli mallkuar dhe djolli mallkuar fut sfira çdo popull dhe vije deri te ndarja dhe prishja e familjes që është edhe më e madhe se sa lutja e pastorës Allahu ju zot Allahu ju nderoj Allahu ju rujt jam gjallë. Në një hadith transmetuar nga Ibn Mesudi se pejgamberi alayhis salam ka thënë një qenie njerëzore mblidhet bashk në mitrën e nënës. Pastaj Allahu dërgon një melek që i urdhërohet të shkruaj katër gjëra për krijesën e re. Veprat, riskun, ditën e vdekjes dhe sa do të jetë i mjeruar, a i bekuar. Në këtë mënyrë, dikush nga jo mund të bëjë veprat të mira derisa ndërmjet ti dhe gjenetit të mbetet vetëm një kut, por ati i paraprim për caktimi i shkruar. Dhe a i fillan të bëjë veprat të liga të banorve të zjarë, dhe dikush nga jo mund të bëjë veprat të liga e pastaj i paraprim për caktimi i shkruar e a i fillan të bëjë veprat të mira. Buhariu, hadithi me numër 3208. Duke u bazuar në këtë, zgjedhja e njeriut drejt rrugës së drejtë e të gabuar është e kotë, pasi që gjithçka qenë ka e shkruar. Atëherë dikush mund të pyes pse atëherë shpallja ka ardhur që të zgjedhim rrugën e drejtë, kur tashmë na është caktuar parajsa ose zjarri. Ndërsa në Kur'an thotë, kush don le të besoj e kush don le të mohoj. E kjo, kush don, nënkupton për vete dëshirën e njeriut. Në një hadith tjetër, pejgamberi alayhis salam thotë, të gjithë do të hynë në xhenet përveç atij që nuk don. Edhe kjo nuk kupton se ne zgjedhim rrugën që dua. E Allahu askujt si bën padrejti për veprat e bëra. Nëse fati i njerëzit është i caktuar, që në lindje, atëherë çka dallon kjo me atë që thuhet se në natën e Kadrit melekët me urdhër të Allahut e shkruajnë fatin e njerëzit për vitin e ardhshëm. Në një hadith tjetër pejgamberi alayhis salam thotë se fati është shkruar, e pena është farë. E në një rast tjetër thuhet se përveç lutjes asgjë se ndryshon caktimin e Allahut. Atëherë pse hadithi na thot se pena tashmë është tharë, kur lutja mund të ndryshoj atë? Dhe në një hadith tjetër, Musa a.s. ka thënë, o Adem, ti e babaj ynë, Zotit të ka kryuar me duart e ti. I ka urdhruar melekët që të përkulen, e ti na ke tradhtuar e ke qenë shkaktar që të dëbohemi nga xheneti. Ademi a.s. tha, valë po më qërton për atë që ma ka caktuar Allahut,
sa vite para se ta të më krijonte Allahu e ka përcaktuar dhe shkruar se kjo do të më ndodhë. Musaj u përgjigj, 40 vite. Muhammed a.s. në rastin e kësaj ka thënë, Ademi a.s. ka pasur argumente më të forta se Musaj. Kjo është në Buhari. Kjo atë më thënë se nëse Ademi asë nuk e ka bërë këtë gjë si pas dëshirës e ti, atëherë edhe në gjarja me Habilin e Kabilin ka qenë e caktuar. E mëkatet në vazhdim të bive të Ademit janë të caktuara, derisa krejtë jemi të pafajshëm, pasit që është caktim i bërë. Për këtë dua të di se cilat gjëra janë të caktuara për ne, të gjitha apo disa që Allahu ka dashur e të tjerat janë zgjedhje e jona, apo hadithet janë të dopta që na bëjnë të dyshojmë, se nëse parajsa apo ferri janë përcaktuar tashmë për ne, zgjidhja jonë e veprave nuk luan ndonjë rol për ne, që domethënë se është e kotë çka do të qoftë që të bëjmë, do të shkojmë aty ku na është caktuar. Fillimisht, kjo e cila ju ka shtjuar për me përmbledhje të gjitha këto ajete dhe hadithe në çështje me kaderin, ju ka shtyr se ju i veç i keni dhënë liri vetvetes dhe logjikës së juaj për me hulumtuar këtë çështje, që një prej kushteve të besimit ton është besimi në kadon dhe kaderin Allah. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, uskutuan il kader, heshni lidhje me kaderin, sepse me kaderin ne nuk mujna me jaqëllu. Na mund të flasëm që ta, sa dush, dhe kam shumë një ori i lidhje me këtë çështje, por në fund fundit rezultojnë me pa kur gjë hiç barabar me zero. Për arsye se askush nuk e din të ardhmen siç është. Dhe secila këtu ndodhi që i lexuam dhe i dëgjuam, jep me kuptue se nga se cili profil e jetës e njeriu. Sa është njeriu i lirë në vepra, çka është punë njeriu, pse atëherë nëse njeriu është i lirë në vepra, pse Kurani, nëse njeriu nuk është i lirë në vepra, atë pse gjeneti dhe gjehenemi e gjashme me të. Por si e parasha islamin i gjithë të ti. Pas e thot islamin, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, uskutu anil kader, heshtë lidhje me kaderin, dhe një djallë prej djallëve të, një djallë e Ebu Hanifës, u shtynë të gjithë me djemët, mosanikët e ti, shoshtë e ti, lidhje me këtë qështë dhe me këtë mesele, e ndëgjoj baba e vetë duke u shtyrë me këtë mesele, dhe i tha, pse djallë e për bon polemika dhe dialog në kader, i tha, o bab, këmë dëgju ty. Ebu Hanifja tha, unë kur flas lidhje me kaderin Allahot, flas si kur me pas një zogë mi krye. Që e me kuptue? Imoni është a i zogë përashkun imonin. Kur e ki zogën mi krye, që fse livrit, ka me ik zogë, fletërën, që fse qëtë me dolë, që po qësë unë i qëtash, ka me fletërue. Do në do të në forë, me nëse tinguj sa që mës me tremë zogën. E këtë rast të zogë është imoni. Që fse himë në këtë mesele, atëherë me njëherë kam unë aluhat neve imoni në besimin e Zotën Gjelluala, se si është e mëshme një gjëtilë. Por asë njëra nuk e ndeshe me tjetërën. Qa është kaderi? Kaderi është jashtë diapazonit mendis njëriju. Por shumë njëriju din 99%. Një anina, 100 anina, 101, 102%, ato nuk mundet mi përthëkue, mi mbledhë mendje njëriju, kjo është kaderi Allah subhanu wa ta'ala. Dhe se Allahu subhanu wa ta'ala është e vërtet që ka shkru mas të pori, lopë se shkru gjitha që ka me dohtë. Dhe nuk dhëtë është e mundshme me qenë një kryuës e mës me ditë si si dhëtë rridhin gjera dhe në jo mëllkijame. Allahu e din për mu dhe gjendjen time. Dhe e ka ditë atëhere se si dhe si këmë folë une, qëfar gjyres ysh dhe qëfar veprimës dhëtë bëj, edhe qëfar diabrije të syzav të t'i kem, e krejt i ka ditë Allahu subhanu wa ta'ala dhe i ka të shkruar të Allahu gjithë që ka me dohtë. Por arsye se e din në të shmerin, farën e njeriut, adënën e njeriut, që e ka kryuar, se qëfar kaje do të merë shpirti i ti kur kombinohet me këtë pjesë të materjes fizike. Kjo është një njohuri absolute, një ajasht diapazonit mendis njeriut. Dhe tash, Allah subhanu wa ta'ala, e ka bërë për të afruar me një riu ma afrat me kuptuar, e ka prua se Allah në natën e kadrit të ndryshën gjendjen a, por për i ka do kaderin e Allah subhanu wa ta'ala dhe shkru për një vit. A i ka qenë shkruar, por Allah e ka bërë dhe prej kaderit doja. Doja është prej kaderit, se një dit një përthën, ka qenë i vrasht i keq, i cilur me vepra të këshia subhanu Allah, por që kanë dëgju një vdekje, befasuese, apo në njari një dridhe toke, apo një kërësim, e ka tut, a e ka tut qenit të qka, ku di qka e ka ndodhë, një reprim, për e të dëshirushën për të, e ka po mu këthil në vetë vetë, mu refreshuve që të të publi, a, që qëtojnë ta, që për merë me kompjeter, refresh, me e këthil të tunin, i ka o refreshin kryu, tak, e, ka dalë, se pas ka të qka jashtë, asfa që akumenue, e i bje pishman, qka,
edhe thot, o, zot, o, zëm, që të mullë tone, Allah dhe të, wa hedejna hu në gjdejnë, wa kemi dhe njëve dy rrugë, rrugën e dreqit dhe rrugën e Allahot, zgëdhe të në petan, edhe të ashen këtë, o, Allah, jem në rrugë dreqit, që të mullë rrugë tone, Allahu do të qëtë rrugën e tina ati ku kërkon ajë. Pe caktimit Allah do tjetë kjo, që Allah subhanahu wa taala do të qëtë, ve kur të dhe vetën ajë, në rrugën e Islamit, në rrugën e Allahot, në rrugën e bereqit, dhe do të qëtë vdekja në hajët. Kjo është dhja, jashtë dhjes tonë. Për ata, ne do të lutëm shumë, të bëjmë ibadet shumë. Lutje është namazi, lutje është agjerimi, lutje është haqi, lutje është zeqati, lutje është sadaka, lutje është lutja që bojmë, lutje është hajrat që bojmë, veprat mire, lutje është me dërtu gjami, lutje është me bojë gjdo veprimtari, lutje është edhe me respektu prind, lutje është edhe respektu kujshin, lutje është me edhe në bësqeshe të kuj, sadaka, krejtjo në lutje. Kemi lutje shpirtërore, kemi lutje logjike, kemi lutje fizike, kemi lutje në çdo aspekti që mund të thuajmë. Dhe tash, cila do të jetë ajo, bën që ty në kaderin Allahut azza wa jalla e ka ditë se një prej këtyre lutjeve ka më ndikuar në ty dhe ty ka më qit nga rruga e gabuar në rrugën e vërtetë. E ata të cilët me vetë dëshirën e ty në zhedhën rrugën e gabuar, e ka ditë Allahu se ky shpirt me këtë pjesë të materisë që e bën bashkë Bati hava, që sot publë të na, foli zenit, foli stenis njëjta, nuk ka më marrë vesh, aj është i ndërtuar i tilë, dhe aj ka më shkue rrugës gabuar. Në gjithë, logikisht, një lukë kësë, në qovë se e qesëm në qëmësht, në tomën, si pas logikës, o duft, tomëli me bëhe, në vete, që atë lukë kësë, në më bëhe këtë qëmësht, nësë me humë gjyren e tomëlit. Në me tomën prapë, po në aspektin ligjor, fizik, apo kemik, që ka ndodhë e kundër ta kjo materi e tharë me edhe pësë është një lukë, 5 litra që është t'i bënë kësë. Por që fara syje? Se Allah e ka bo këtë liqë. Këtë liqë të mundet me këthy o kërkush. Kjo është e natërshme. Allah e ka bo të tilë. Dhe tash këtë liqë mundet e vetëm Allah në subhanu me ta'ala. Në rasët e jasë kërshme. Dhe këto liqë i ka thuj Allah vetëm atër kur ka pos pejgamber. Ma nuk të thej Allah nëzër gjelë këto liqë kur. Nuk do të thej kur, deri sa dhe të vje momenti, ku këto ligjet e natyri do të thejhen me zbritjet e shenjeve të mdoja të kiametit, ku dhe që rëgullohë që rëgullimi njërzor, krejtësisht, dhe atëherë është ofër kiametit, e atëherë kam më pas musliman veç me emra shumë, e jo musliman hakikat që kanë qenë në kone pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por fundim, i këtyn e gjerëve është, të heqim lidhje me kaderin Allah dhe të mos filozofojmë shumë dhe të mos i dhëm veti mundësi të hima këse qështje se prapë se prapë nuk mund të shosë një njeri hip me pasrua gjakën kohën e dimrit. Edhe e rëshet si ka morë shka që të murujt e the qavën bjën ta. O Allah e ka shkru zoti edhe na musliman qka ja hikëm veti kader Allahu me shafal caktimi Allah të zëvëgjel nuk futëm anë tëpë qysh që ndodhin. Po është mund dohë dhe kontrë ta, pëse më rohi i paja të nalë, mësë më kërë hipë se këtë i qofën heqë, që në mendimi tjetër tash. Mësë më hipë heqë se këtë i qofën. Por s'ki e qare, kur vjenë caktimi, ajo hipë qka për me fshi o gjakën e shpisë vetë. Nuk e ka di që ka me thikryt. Mirë po Allah Gjelluala e ka bosh kachet, kur një njeri hipë mi shpi, mi pulaz, në këtë pjesë, kështu nuk mundet me qëndruhe në piramid, pa u mbojt mirë, a i ka marrë papuqet e tina të jetë mirat vjetra, kërshit dhe thej qofën e tina. Kush e murqofe? Murqofe të vetën e vetë. Apo, ke shkrume. Tash, kjo është një mes dy zjarëve. Ne nuk mujna me ditë. Ne nuk mujna me ditë. Dhe nuk kena mundësi me bo ekspertizm. Por arsye se, pa një sebeb nuk dole jo. Pa një sebeb. Por deri sa orë dhe i nga gjendje, ne nuk muna me thonë o hip të lhyqaj, o hip me mytë vetënaj, po o hip me pasrua gjokën që është halal dhe i lejume, por që kadar Allahu ma sha e fal, kur vjen ligja Allahu, bon që kadar Allahu subhanu wa ta'ala, dhe atash nuk e dhonë përgjësin, asë me thonë Allahu, e asë me thonë personë e mytë vetën, por që ka thujem, ne i besojmë dhe caktimit Zotit subhanu wa ta'ala, dhe tërhiqëm nga mendimet e djallët që mendojmë në ashti gabim, valla brebova mës të shqip mi kullum, për me pasrua gjokës i shmyt, ja, ne nuk e dim, sepse për marrë dhe të deka, asë të të një caktim, dhëtë përmledhen tre faktorë, faktori vend, sebeb dhe koha, pa jarë të tri gjera, nuk mundet me ndodhë një gjë, atëherë kur të mbledhen këtë tri e bashkë, me ndodhë një nga ligjit Allah, subhanahu wa ta'ala,
كي ايش كثم الله اعلم زوتي دي مسميري اذا برقتم اسكتوا عن القدر هشني ليدي مقادرين الله سصدا چت فلاسم برابسة برام زوتي دي رياليتيتي سسي هشت نيجي اتيل بو نيه بسون ده يم بنشم سأزجا نقدول با وديمنا تخيمنا الله سبحانه وتعالى يقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.